Zeitung, dann Schaltung, schau mir drauf so ein. Schaltung, der nächste Film. Push my dance, move the shreds, you dizzy on boy. You're sot me ju falin Azizi, ju faleminderit që keni gjetur kohën që të vini sot këtu me ne, në iniciativën tonë për lëshimin e 1000 kg peshqve në pendën tonë të bukur të Rahovicës. Kjo iniciativë për realizohet me sukses dhe është e mirëpritur nga të gjithë qytetarët. Ne shprehim dëshirën që të falenderojmë të gjithë qytetarët e Luginës së Preçevës, të cilat kanë shprehur dëshirën për të ndihmuar në këtë iniciativë, ku përveç kësaj i dhanë energji dhe vullnet. Për të përfunduar në mënyrë sa më dinjitoze këtë iniciativë dhe kjo ditë të mbetet në kujtimet tona sa më gjatë. Ju faleminderit të gjithë juve që nga dita e parë e deri më sot që ishte të gatshëm për të kontribuar. Për t'i vlerësuar të gjithë ata që kontribuan, kam derin dhe knasin që t'i lexoj emrat e institucioneve, ndërmarrjeve dhe donatoreve të kësaj iniciative, të cilat janë: Komuna e Preçevës, Fondi Humanitar Rahovica, Centrum Aurora Market, Tobler Skele, Viator, Kompleksi Banesor Oaza. Gjithashtu, vetë kontribuas të kësaj iniciative ishin edhe vetë qytetarët e Luginës së Preçevës, të cilet e shprehen dëshirën që të kontribuojnë. E ata të radhitur në mënyrë alfabetike janë: Abdurrahman Qazimi, Rahovic; Afrim Agushi, Bujanac; Alban Bektashi, Preçevë; Aslan Ibishi, Rahovic; Atrem Ramizi, Zhunic; Bekim Sadiku, Rahovic; Caja Metal, Rahovic; Driton Qazimi, Bojanoc; Emrush Saliu, Preshev; Faton Ibishi, Norç; Fidan Etemi, Rahovic; Fitim Regjebi, Rahovic; Florem Fazliu, Rahovic; Gafur Qazimi, Rahovic; Gjergj Preçeva, Rahovic; Idris Regjepi, Bujanoc; Ilir Selimi, Bujanoc; Isa Aliu, Rahovic; Marko Stojanovi, stacioni Hekurudhor; Nazif Miratoca, Miratoc; Orhan Mustafa, Rahovic; Gjani Etemi, Rahovic; Suat Mehmeti Miratoc; Ylber Hasani, Preshev; dhe Libraria Albas, Preshev; gjithashtu edhe vlezrit Halimi, Shqiprimi dhe Kushtrimi. Gjithashtu ju falenderojmë juve të pranishmëve, të cilët jeni këtu dhe keni bërë të mundur pjesëmarrjen tuaj, që ky organizim të realizohet në mënyrën sa më të mirë të mundshme. Tani do vazhdojmë me dy këngë për kënaqësinë tuaj dhe pastaj do të kthehemi në prononcimet e organizatorëve si dhe të institucioneve lokale. Të pranishëm, nderuar kryetari i komunës së Preçevës, zotërin Shqiprim Arifi. Nderuar kryetari kuvendit të komunës së Preçevës, zotërin Sami Saliu. Të nderuar udhëhes të partive politike në Luginë të Preçevës, të rinjt edhe të reja, peshkatar nga të gjithit trojet, faleminderit që keni gjithë kohë të jeni këtu dhe të festojmë së bashku këtë ditë festive për të gjithë. Si që dini edhe ju, iniciativa
kjo iniciativ fondot pas më shumë se 30 viteve. Një iniciativ si kjo cila është përkërarë në mbështetur nga çdo njeri. Iniciativa cila ka pasur për qëllim që penda Rovicës një pasuri natyrore që kjo të cilën ka falë Zotit fshati jonë e ka. Dhe investojnë për të pasuruar edhe më shumë duke ju falemendëruar të gjithëve që keni kontribuar për duke bërë thirrje edhe më shumë që në të ardhmen të investojmë edhe më shumë në këtë pendë. E të bëhet një nga pendat më të vizituar në vendet tokë turistike, për të gjithë qytetarët e komunës sonë, por edhe më gjë. Ne këtë e kemi për duhet të ruajmë edhe më shumë, të kujdesë nëmi për këtë natyrë e këtë pendë të mos e ndotimi me mbeturinat të ndryshme, të investojmë e mi të gjitha po shqizërë rasin të plasë edhe për këta 1000 kg peshqë që përleshojnë sotë. Të gjithë ju, e veshën arish peshkatarë të nderuar, duhet të keni kujdes këtë vit më shumë, gjatë peshqimit. E në qovë se një nga këta lojë peshqit të bje në grep, atëherë duhet të tregoni të kujdeshëm zemër mirë e zemër gjërë. Dhe ta këtheni prapë në ujë, kështu bëni dy të mira. Njërën sepse ata në të cilën një shumicë e madhe nga ne, e ka nënshkruar që nuk do të merret ky lloj peshku. Dhe dyta ju mundson që këta peshk të shumohen dhe pas vetëm disa viteve të kemi me qindra mira peshk në pendën e Rahovicës. Gjithashtu, duhet të kemi kujtes për nivelin e ujit, duke mos lejuar që penda të shteret aqë shumë sa që rrezikon peshkit. Kjo është në dorë të Zotit, por edhe në kujdeset të njerëzve dhe atyre të cilat kanë përgjegjësinë dhe kujdeset për këto gjëra. Duke ju falënderuar të gjithëve për mbështetjen dhe mirësitë që ja dhatë këtij organizimi, kësaj iniciative, unë mbetem shumë i kënaqur me të gjithë ju, e posaçërisht me të gjithë ata qytetarë që vetvete ju shprehën dëshirën për t'i kontribuar. Ju jam mirënjohës dhe falënderues të gjithëve. Pra së bashku mund t'ja dalim. Ju falënderoj. Të ndëruar qëtëtar, të ndëruar të rinj dhe të rejt, të ndëruar shok, miq, dëshamir, të fillet sot në këtë ditjeve së bashku, një vetëm për të festuar, por edhe për të qenë dëshmitar, ku të rinj dhe të rejt, bashkon organizohen si qëtëtar aktiv me kryje me berimin, të cëllë të gjithë du t'i faleminderoj për idejen edhe për pjekjen të cëllë në bëjnë që sa do këdo pak por me do më thënje të thejm të kontribuar në vendin ton. Unë du t'i faleminderoj për zemërsisht për aktivitetin edhe për idejen pikse pari dhe du t'an shkur që në edhe kënë këtë rast në përmjet zyres të rive por edhe në rast të qera në përmjet pushtetit lokal, gjithnjë jemi në mbështetje të aktivistëve, të rijeve, të rejeve në komunën e Prishtinës. Jashtë asaj që sot e kremtojmë ditën që përmjelim diçka për të amën tonë, fshati Rovic është një shembull i mirë për aktivistët dhe aktiviteteve të ndryshme në ditën e kaluar, po presim që në këtë vit të vazhdojmë edhe në fuqishëm, dhe e shofim sot një pendë e cila e jep mesajnë i vetë që ka nevoj për të ndërhyrë, ka nevoj për të... ka nevoj për të më mbajtë në këtë kontekst. Penda Rovicës është një potencial i lartë për turizmin tonë, të cërë na vetëm e mendojmë që ka lidhe me bashkëtëtarë tonë nuk janë turistët, bashkëtëtarë tonë janë blaznit dhe motër tonë të këti vendi, por ka potencial të lartë për turizmin e cilin eve në e mundëson edhe të hyra qera. Që që në këtë dretin, përshetë lokal, do të përpichet që në vazhdimësi të ndërtojnë një projekt ide për pendën e Rovicës, e cila është një projekt ide shtrohët në aspektin apo në fushën e turizmit edhe rekreacionit në këtë vendin tonë, edhe të thot jep të rive dhe të reve një atrakcion pa dalur shumë larkë
prej shefës. Mendoj se ne të gjithë duhet të kontribuojmë në këtë drejtim. Rovica njërë është një shembull i mirë, ku me fondin humanitar në Zvicër kemi realizuar disa projekte, ta është edhe me të rritë të reja, me shëqatën e peshkatarve dhe tjetë të cilë gjindën këtu, mujtëmi të kontribuojmë së bashku për të ndërtuar një qytet edhe një vend i cili është kvalitativ. Kështu që ju faleminderoj të gjithëve, donatorët ju faleminderoj, të cilët kanë kontribuar në këtë drejtim, faleminderoj edhe Blerimin, që dhe ka marrë këtë iniciativë, të ri, të rejat, organizatorët, pjesëmarrës, aktivistët, zyrën e të rive, e cila edhe me probleme të vjetër të uzurpimit të zyrës, vazhdon të realizojë aktivitete, dhe të mbështesë me buxhetin e saj, ideje të ndryshme si më kjo sot e tillë. Kështu që në këtë drejtim i falenderojmë të gjithëve. Koha mirë, njerëzit të mirë, vendi i mirë, bota hala më mirë. Faleminderit gjithë. Ja dhe e përshëndetje gjithë, në më kushtë e kështë që të familja fjallën, për gjithë në sërë e faleminderit, ndërruar misafyrë, bashkëvendas, ndërruar drejtari komunës, drejtari këshimit nacional, gjithë ju të praneshëm. Përmish do doja, falenderoja dhe përgëzoja organizatorin kësa iniciative të teri të qëmur. Sot është një ditë e bukur, është një aktivitet e veçantë, i cili po kërëndohet me masivitet, cilët duke qarë që e kanë përshëndit. Qesh i Rovizës e kuptonë mësë mirë dhe qdo të të pendra, se që nëjë në pësu me thonë brana, ma omë në alien që. Penda Rovizës gjithmonë ka pas aktivitet shumë të menzionar, qofta ajo ku një pjesë e mirë, e trive, të komunës për shërës, po dhe ma gjërë për herë parë, ka në pësu të matojnë këtë vendë, është një vend cilët familjarë të e përdori për kreativitet, është një vend cilët kjo pendi ka hynë për shumë buqve të Rovizës, është një vend i cilë është zhvillua dhe një hobi veçanë, hobi cilë është peshkimi, sepse ne dim që vendi dhe lokacioni jonë për gjindër nuk është se ka liqeni, nuk është se ka dead upper, dhe kjo hobi është një hobi cilët zakonisht ka njerë cilët jetojnë buz liqenë dhe buz dedet. Rovica e ka pas dispozicion këtë, duke i shërbyrë vetëm fshatit, po mund të them që edhe komunës Vianocu, ku shumë peshkatarë vjen dhe i zhvillojnë hobin e tyre. Ky aktivitet është një aktivitet të jetë i qëlluar dhe besoj me shumimin e këtyre peshqeve, ata që e kanë hobin do të vinë dhe të ndjejnë knajtësinë e tyre. Ne si pushtet lokal, duke në thënë se ata që në fillim që aktiviteti pendës në shumë të emocionat, që në fillim i kemi marë masët i pushtetit, ku mund të eksoj që vetëm këtë vit, jam investu 20.000 euro për ndrymin e gypit kryesor që shërben për uiqin e fshatit tonë, dhe më thonë tokës një buqve tanë. Tani më vitet ashme dhe potencojnë të kryetori, qëllimi onë është që kjo pjesë, cila është grumbullu me kalimin e viteve të pjesil grumbullu fejmë, të shvendosët, të shpostohët dhe të kryot një hapsirë sa më e madhe. Pra, edhe një herë, ju premtoj si ne si pushtet lokal e kemi pas prej ditës parë prioritet fshati Rovic, po edhe pendën veçanti me qenë se ka gjitha këto funksione. Ju faleminderit dhe urim. Që tani do të shmërdohet një ushqim që të ushqeni, dhe pastaj do vazhdojmë me një pikë muzikore. Kështu që ftojmë zotrin kryetorin e Këshillit Nacional, Lemi Mustafa. Nderuar i organizator, të nderuar të pranëshëm, e di që një pjesë e juve e ngrit një çështje shumë të rëndësishme se çfarë ka të bëjë Këshilli Nacional me peshkimin. Nuk ka fare. Ajo që është e rëndësishme, unë dua të mbështes dhe i kurajoj çdo iniciativë që mund të kontribuojë në mënyrë kualitative dhe cilësore për jetën e qytetarëve. Prandaj konsideroj që kjo iniciativë do të kontribuojë fillimisht Rovicës, qytetarëve të Preshevës, andaj urime dhe përgëzime më të mira. Urime. Yes, sir.
Samo malo gospodine da snimam. Kako to obično ubacili da ima malo bar. Dakle, neka ima, oni raste puno. Pa da. Samo ja daj bolje dole. Ne, sve u redu. Samo si izgubio nogu. Ovo je mlad sita, ide redom. Bravo, perché non